fluks maturantësh në shkollat e mesme për aplikimet në universitete. E premtja 29 korikut shënon dhe mbylljen e fazës së parë, atë të dorëzimit të mandateve të pagesave dhe dërgimit të notave mesatare në Agjencinë Kombëtare të Provimeve. Solla mandatin e arkëtimit të paguar tek posta ose në bank, unë e pagova në postë në fakt. Edhe tani po presim datën 1 deri në datën 10 për të bërë aplikimin për universitet. Unë personalisht po e kam vendosur në fakultetin e mjekësisë. Mendoj se do të vij të parën juridikun. Pastaj diplomacin. Edhe nuk e di, do t'i vendos të tjerat me mamin, me prindrit. Është thjesht dëshirë apo keni parë edhe kriteret që kanë vendosur universitetet apo fakultetet? Është thjesht dëshirë, kriteret nuk i kam parë akoma. Jam për të privatin më tepër. Çfarë mesatare keni? 10.01. Edhe fitoj bursë të plotë aty tek privat. Të hënën e 1 gushtit deri në 10 gusht zhvillohet faza më e rëndësishme, ajo e përzgjedhjes së 10 degëve për studimet e larta. Referuar grafiku të Ministrisë së Arsimit, nxënësit e Tiranës, Durrësit, Kavajës dhe Krujës, të proces duhet ta kryejnë deri në 3 gusht. Aplikimet natyrisht janë online, por për ne këtu do të jemi në shkollë, në ndihmë të nxënësve dhe kur vinë këtu që na pyesin, ju kemi thënë që nëse dëshironi, mund të vini në shkollë, shkolla është e gatshme për t'i ndihmuar se ka dhe nga ata që janë të pavendosur, duan të pyesin, kanë frikë ta bëjnë aplikimin vetë, me një fjalë si dëshirojnë. Ndërsa rrethet e tjera janë përcaktuar sipas datave referuar tabelës. Aplikimi për shkollë të lartë maturantët mund ta kryejnë nga shkolla e tyre, nga kompjuteri apo telefoni. Të dhënat e kandidatëve do të shqyrtohen individualisht nga çdo universitet, referuar kritereve të vendosura prej tyre. Në datën 5 shtator, institucionet e arsimit të lartë, publik dhe privat, shpallin listën e fituesve. Deri në 20 shtator, maturantët fitues duhet të regjistrohen për t'i hapur rrugë për raundit të dytë, plotësimit të vendeve boshë.